për 6 ditë me radhë. Të gjithë maturantët kanë mundësi që të aplikojnë dhe të plotësojnë formularin A2 përmes portalit U Albania, duke përzgjedhur 10 degët e preferuara për në universitet. Drejtoresha e shkollës Sami Frashëri Teuta Topi sqaroi në studion e Kafein të gjithë procedurën e plotësimit të formularit A2, e cila sipas saj kalon përmes 5 hapave. Në portal mjafton të klikosh ke U Albania, identifikosh, janë gjitha hapat me cilat maturantët janë njohur me kohë. Mjafton të identifikohesh aty me ID-n e maturës shtetërore. Më pas pastaj konfirmon pagesën dhe të dhënat e tua. Zgjedh njërin prej 10 preferencave të tua, konfirmon ato ndryshime dhe përfundon aplikimin. Është me 5 hapa, formularit të flet vetë, të orienton vetë, nga eksperienca e viteve të kaluara nuk kemi pas probleme. Maturantët kanë 10 mundësi për të përzgjedhur gjatë aplikimit të formularit A2. Megjithatë, drejtoresha e shkollës Teuta Topi thotë se trupa pedagogjike do të jetë në shërbim të maturantëve për çdo problem që hasin gjatë aplikimit. Edhe pse maturanti do aplikoj nga një telefon mobile, nga një pik interneti, po sigurisht andaj bëhet. Dhe neve, edhe pse duhet bërë kështu, neve prap jemi në shkollë, kemi një ekip, shkolla nuk mbyllet asnjëherë. Çdo nxënës që hyn te dera e gjimnazit duhet marr informacionin që kërkon, edhe asistencën që kërkon. Por a rrezikon portali të blokohet për shkak të aplikimeve të shumta? Hapet portali për të gjithë. Mund të ketë ngarkesë, mund të ketë ngarkesë, por ajo pastaj secili e zgjedh vetë. Nëse në një moment caktuar ke ngarkesë, mund të aplikosh më vonë. Për të aplikuar për formularin A2, të gjithë maturantët në mbar vendin kanë mundësi që të aplikojnë nga data 30 korrik deri më 4 gusht. Janë më shumë se 36.000 maturantë që kanë mbyllur ciklin shkollor të mesëm dhe synojnë të vijnë studimet në universitet. Ndërkohë në fund të muajit gusht, pritet dhe publikimi listës së parë fituese të maturantëve.